Viktoria deklaroi sot se 22 të burgosur i kanë drejtuar një letër kryetarit të foltore Sali Berisha. Sekretaria për marrëdhëniet me publikun Jola Hysaj tha se të burgosurit kanë listuar 11 probleme duke filluar nga ushqimi, kujdesi mjekësor dhe mungesa ilaçeve. Sipas foltores, që letrën nuk e ka publikuar, akuzat janë të forta për drejtuesin e burgut. Një letër shoqëruar me një listë të firmosur nga 22 të burgosur ka ardhur nga paraburgimi Elbasanit në adresë të kryetarit Sali Berisha. Në letër bëhet me dije se ankesa i ka shkuar edhe ambasadës amerikane, asaj të Bashkimit Evropian dhe përfaqësive gjermane, angleze, franceze, italiane, avokatit të popullit dhe komitetit të Helsinkit. Në ankesë listohen 11 probleme si më poshtë, të cilat po i lexojmë në formë autentike dhe të pandryshuar, siç janë shprehur të paraburgosurit. Ushqimi është bërnut, racionet as për bebe nuk dalin. Njerëzit flen për tokë pa dyshek, se u japin vetëm miqve dyshek, jas tokë të tjerë. Hallexhinët le të vdesin. Nuk kemi kujdes mjekësor, kërkojmë për vizitë tek mjeku ose të na çojnë në spital, mezi na çojnë, por në shumicën e rasteve nuk na çojnë, as nuk e çajnë kokën. Në vend të qetësuesve na bëjnë ujë të distiluar. Të paraburgosurve që punojnë nuk ua njohin ditët e punës, i mashtrojnë. Liri veprimi nuk kemi fare, vetëm kati i tretë te godina A ka liri dhe kati i dytë te godina B. Ne jemi kati i dytë godina A, miqve të tyre drejtori dhe shefi i policisë u ka lënë liri veprimi. Zhurmat që na bëjnë kati i tretë janë të tmerrshme dhe ankohemi. Por nuk merret asnjë mas. Burgun e kanë kthyer në privat. Na hedhin ujë e plera nga sipër. Ilaçe nuk na japin. Higjiena është zero. Na keq trajtojnë. Na privojnë nga takimet me familjarët. Të paraburgosurit e Elbasanit shtojnë se originalin e letrës e kanë dërguar ambasadës amerikane dhe luten të merren në konsiderat ankesa e tyre, duke theksuar se vërtet jemi në burg, por kemi edhe ne të drejtat tona si qenie njerëzore. Në adresën e të burgosurve, vjen re dhe shkelje të tjera si për shembull fakti se drejtori i institucionit Arben Xhina dhe bashortja e tij janë në konflikt interesi, sepse zonja është këshilltare e ministrit të drejtësisë Ulsi Manja, që do të thotë, theksohet në letër, se gruaja i bie të jetë shefja e burrit të vet. Në letër ka ankesa edhe për shefin e policisë së burgut Shaban Kalemin, i cili thuhet se është kriminal i kohës së Enver Hoxhës, sepse në kohën e diktaturës komuniste ka qenë me punë në kufi dhe ka ekzekutuar dikë që ka dashur ta ratisë në atë kohë. Sipas letrës, shefi i regjimit të burgut është Vladimir Skënderi, që do vetëm lek dhe shumica e policëve në regjimin e brendshëm janë kushërinjtë dhe miqtë e tij. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.